aty për të ndryshuar. Pyetja ime është, si do t'i bindësh ledin ati korçarët të tërhequr, pak terenem, që me zi ndryshojnë, që duhet të ndryshosh dhe të ndryshosh është mirë? E qartë, Adi. Unë do të thoja që kandidimi im si kandidate për kryetare e bashkisë së Korçës më vendos përballë një përgjegjësie të madhe qytetare, bile përballë një përgjegjësie të dyfishte qytetare. Nga njëra anë, mendoj që pikërisht kjo përgjegjësi më bën dhe duhet të më bëj më tepër të vëmendshme ndaj trashëgimisë kulturore, arkitekturore dhe qytetare të Korçës, por nga ana tjetër më ngarkon me përgjegjësi të madhe që të përpiqem dhe t'ju mundësoj qytetarëve të mi kthimin e dinjitetit shumë të munguar në këto vite të qeverisjes së bashkisë së Korçës. Sigurisht që a ka nevojë për ndryshim? Ju përmendët shumë detaje. Në fillim unë do të thoja që në Korçë ndryshimi është i domosdoshëm. Prej gati 16 vitesh Korça qeveriset nga të njëjtët njerëz, të cilët sot arrojnë që janë administrues të vullnetit të qytetarëve, dhe nga ana tjetër mendojnë se drejtojnë një trashëgimi, një prom të madhe siç është bashkia e Korçës. Unë sot drejtoj një pyetje. A ka gjë më të gabuar se të mendosh faktin që një qytet, një bashki e tërë mund të trajtohet si një pronë e trashëguar dhe me të cilën ti mund të realizosh dhe mund të bësh gjithçka. Dhe si funksionon kjo pronë pikërisht në administrimin e sotëm? Kemi të njëjtët njerëz që drejtojnë bashkinë e Korçës, kemi këta njerëz të cilët përpiqen të ndërtojnë të njëjta strategji dhe politika qeverisje lokale, të mbajnë në këmbë të njëjtën administratë, të bëjnë funksime politike. Pikërisht kjo është ato që ata mendojnë se duhet i sjellin Korçës. Por unë mendoj që pikërisht Korça ka nevojë për një qeverisje ndryshe. Dhe pikërisht ku duhet të fillojë ndryshimi? Ndryshimi duhet të fillojë pikërisht aty ku ne mendojmë se duhet të hiqen ato atribute të pamerituara nga ata funksionarë që janë ata të cilët mendojnë se kanë nxjerrë në dritë Korçën tonë, por në të vërtetë Korça sigurisht që ka traditat e veta për të cilat ne duhet të mshojmë fort dhe duhet të nxjerrim në pa këto tradita të Korçës sonë të dashur. Sot në fakt Korça vizitohet nga shumë turist, ashtu si edhe ju e përmendët në fillim, dhe sigurisht që pikërisht këta turist vinë në Korçë për të parë Korçën, atraksionet e saj kulturore. Por sigurisht që këto atraksione kulturore apo këto vlera të Korçës nuk janë vlera të cilat janë krijuar në kohën që kjo bashki menaxhohet nga administrata socialiste. Për të gjitha ata të cilët mendojnë ose nuk njohin më shumë se sa bindjet e tyre politike, unë dua t'ju përmend një fakt që ose t'ju kujtoj faktin që Korça në fillimin e shekullit të kaluar ka qenë një ndër qytetet i cili konkuronte me qytetet e tjera europiane, një qytet i cili kishte mundësi dhe sillte modën e fundit të Parisit, që kishte institucione kulturore arsimore, që kishte objekte të kultit, por kishte nga ana tjetër edhe qytetar filantrop të cilët kishin mirësinë që t'i sillnin dhe të bënin sa më shumë të mira për Korçën tonë. Pra, atraksioni kulturor i Korçës është vetë tradita dhe nuk është një jave diçka. Atraksioni kulturor i Korçës është pikërisht një traditë e Korçës dhe jo një efekt i cili stimulohet pikërisht nga politikat e qeverisjes në nivel vendor. E kuptova, domethënë ajo që do të tentosh ta hedhësh në diskutimin publik në popullatën